Allahu akbar. Besimtarët musliman festojnë Kurban Bajramin. Semiallahu liman hamida. Falja e namazit u bë në bulevardin dëshmorët e kombit, ishin me mira besimtarë që u mblodhën për një nga dy festat më të rëndësishme të fesë islame. Allahu akbar. Në fjalën drejtuar besimtarëve dhe jo vetëm, kryetari i komunitetit musliman shqiptar Bujar Spahiu uroi për më shumë begati në familje dhe po aq paqe në ato vende të botës që janë në konflikt, si ai mes Palestinës dhe Gazës. Kjo fest sjell për ne mirësi e begati në vatrat tona, familjet tona dhe te fëmijët tanë. Dhe anë kënd botës uroj dhe shpresoj që Zoti sa më shpejt të lëshoj paqen dhe mirësinë në mesin e njerëzve, dhe sidomos aty ku ka vatra lufte nëpër botë, sepse ata kanë të drejtën që të festojnë jo vetëm këtë festë, por gjitha festat që njerëzimi i posedon dhe i feston. Me Kurban Bajramin mbaron dhe Haxhi, që është kushti 5 i Islamit, me të cilin dëshmohet solidariteti dhe mirëqenia. Në këtë ditë të shënuar të kalendarit musliman, therrën Kurban, që simbolizon sakrificën për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Semiallahu liman hamide.